gjithëve mirëserdhët, ky është edicioni qendror i lajmeve në Ora News, ja cilat janë disa nga ngjarjet më të rëndësishme të ditës së sotme. Kryeministri Rama zgjedh sërish të dielën për të diskutuar me presidentin Nishani për guvernatorin Fullani. Nesër nis viti i ri shkollor, 600.000 nxënës do t'i rikthehen bankave të shkollës. Në teren vion aksioni për prishjen e objekteve pa leje, Rama e Basha luftë në rrjetet sociale. Militantët e shtetit islamik ekzekutojnë pengun britanik, shtetet arabe lajmërojnë sulme ajrore. Historianët u bëjnë apel politikanëve t'i mbajnë duart larg nga historia. Ora News, të parët për lajmin e fundit. Sot ka qenë e diela e dytë kur Kryeministri Rama ka vendosur të takoj Presidentin e Republikës Bujar Nishani për bisedime që ende nuk janë bërë publike nga zyrat respektive të shtypit. Ndërkohë Ora News ka siguruar pamjet e Kryeministrit teksa dilte nga selia e presidencës pak përpara mesditës ditën e sotme. Në mungesë të një informacioni zyrtar, mund të themi se dy janë çështjet më të nxehta që mund të kenë detyruar Nishanin edhe Ramën që të takohen. Emri i pasardhësit të Fullanit, që nesër do të shkojë në gjykatën e apelit dhe thirrja e parlamentit për shkarkimin e guvernatorit të Bankës së Shqipërisë. Arrestimi i guvernatorit Ardian Fullani dhe situata e krijuar në Bankën e Shqipërisë ka shtuar takimet mes presidentit Bujar Nishani dhe kryeministrit Rama. Pas takimit të disa ditëve më parë, para mesditës të së dielës, kryeministri ka hyrë në zyren e Nishanit. Është përpjekur që 30 minutat e takimit kokë më kokë mes dy zyrtarëve të lartë të zhvillohen jashtë syrit të medjave, ndërkohë që presidenca nuk ka njoftim për takimin, heshtje që është respektuar dhe nga kryeministria. Ky takim vjen në një kohë kur drejtësia ka në dorë, ndoshta dosjen më të rëndësishme të viteve të fundit, ndërkohë që i paraprin një vendimi mjaft të rëndësishëm, ku të hënën gjykata e apelit do të vendos mbi fatin e Fullanit, të qëndrojë në burg apo të hetohet i lirë. Sa kaq parlamenti ka programuar të jetën të vendos shkarkimin e guvernatorit, por ndoshta ky takim mes dy zyrtarëve të lartë të shtetit mund të sjellë përshpejtim të procedurës, duke ndikuar në thirrjen e një seance jashtë rendit. Tem diskutimi mes kreut të shtetit dhe kryeministrit mendohet të ketë qenë dhe gjetja një emri të panueshëm për palët, që do të marrë drejtimin e institucionit më të lartë financiar në vend. Sipas ligjit për Bankën e Shqipërisë, presidenti ka tagrin për të propozuar emrin e guvernatorit dhe më pasaj do të kaloj për votim në parlament. Por në kohën kur marrëdhëniet mes mazhorancës dhe presidencës nuk janë në ditët më të mira, dy palët duhet të gjejnë gjuhën e konsensusit për të tejkaluar një tjetër ngërç institucional. Nesër në 15 shtator do të nisë shkolla për të gjithë sistemin para universitar në vend. Në banka do të ulen rreth 600.000 nxënës, ndërsa për herë të parë do të jenë 32 fëmijë që do të provojnë emocionin e bankave të shkollës. Burimet zyrtare në Ministrinë e Arsimit dhe të Sportit kanë thënë për Ora News se të gjitha shkollat në kryeqytet do të hapin dyert për nxënësit e tyre. Rikonstruksionet kanë përfunduar në disa shkolla ku infrastruktura ka qenë amortizuar. Edhe këtë vit në gjimnazet më të mëdha si Ismail Qemali, Sami Frashëri, Petronini, Luarasi do të bëhet mësimi me turne për shkak të numrit madh të nxënësve dhe kapaciteteve jo të mjaftueshme që kanë këto gjimnaze. Në vend ka 2137 shkolla publike dhe jo publike. Ndërkaq, policia e shtetit ka ndërmarrë një plan masash për vitin e ri akademik. Referuar ditës së nesërme, komisariati i rajonal i policisë së qarkullimit rrugor në Tiranë ka bërë thirrje të gjithë banorëve të Tiranës që të tregojnë mirëkuptim për shkak të trafikut të rënduar që mund të krijohet ditën e nesërme dhe të evitojnë lëvizjet në oraret e hyrje-daljeve të nxënësve nga shkolla, nga ora 7 deri në 9 dhe në intervalin tjetër nga ora 15 deri në orën 17 të pasdites. Ndërkaq, ministri i Arsimit Lindita Nikola u ka dërguar një mesazh urimi të gjithë nxënësve dhe mësuesve të sistemit parauniversitar që nesër do të nisin vitin e ri shkollor. Ministria tekson se viti akademik 2014-2015 ka rëndësi të veçantë pasi përkon me fillimin e implementimit të një sër reformash. Viti shkollor 2014-2015 është një vit i veçantë pasi përkon me fillimin e një sër reformash, me emocion të veçantë ju drejtohem 32.000 voglushëve, mbështetje si ministri i Arsimit për 35.000 mësues. Mësuesi është shkolla dhe shkolla ka në duar fëmijët, shprehet kështu ministria në urimin për vitin e ri shkollor.
Një plagë e përhershme, ndërkohë që nesër do të filloj viti i ri shkollor, shumë fëmijë nuk do të kenë mundësi që të ndjekin mësimin për shkak të gjakmarrjes. Kjo është historia që vjen tani nga një familje ngujuar që jeton në mes të Tiranës. Çdo dalje e fëmijëve në shkollë apo kudo tjetër shton ankthin e nënës së tyre pasi gjakmarrja nuk fal më as gra edhe as fëmijë. Në mund shtëruash arsyen, kur bota unë filin e fajn të hedh ty, dhe vetës ti besosh sa herë të ty dyshon. Poezia Në mund e Kipling është pasur e vërtet e mirimit familjes që gjaku e ka mbyllu në 4 mure të erta të shtëpis. Kjo vajzë u të njës klasën e 8, dhe si çdo vajzë në këtë mosh ka pa fund dëshira e ëndra, por rruga që të çon deri atje për të nuk është e thjeshtë. Lirin vazhdimisht e sheh për ti dritares, sepse edhe kur shkon me ditë në shkoll, ka frikën e gjaksit. Mami, sa ka pas mundësi, mund t'i ka gjithë borç, që t'na qëj një vetë shkollë, ose mund t'i këtë marrë të një përdorëra, pak mundësi që kemi. E dëshirë bërë zë studim, të të? Po, po, kam shumë dëshirë. E vështirë? Êshtë pak, se jemi shkojnë dhe një herë, po një herë jo në shkollë nga frika që kemi edhe pak mungesa që mund kemi me qita. Ndërkohë që ndihni të kërcënuar kur shkojnë në shkollë? Kur ecim rrugës e si me frik, këthem kokën brapa, të shumë frik. Nëna saj ka dhe 3 fëmijë të tjerë po në moshë shkollore. Gjakmarrja nuk po kursen as femrat as fëmijët, prandaj çdo dalje e fëmijëve të saj me çantë në shpinë e frikson po njësoj. Në çdo vit shkollor, si ky vit dhe vitet që kanë kaluar, për mua kanë qenë, jo si gjithë nënat e tjera, si gjithë familjet e tjera, kanë qenë shumë prekse dhe trënditse, nga që unë nuk kam muajtur asnjëherë, s'kam pasur mundësinë që të fëmijët e mi të rreshtohen me fëmijët e tjerë, me rroba të reja, me libër të rije. Edhe kam vuajtur shumë këtë stres shumë vitesh, që nga fatkesia e burrit dhe në sot, që unë po përjetoj dhe tani, me shtëpi me qera, në gjendje katastrofe, që unë vetëm me dhimbje dhe me lotë kam shprehu në vetvete. Pra nuk shkon çdo ditë? Nuk shkon çdo ditë, edhe kam dhe probleme shumë të theksuara nga Afrika, nga që s'kemi pas mbështetje. Kjo është qanta? Po, kjo është qanta që unë e kam lirë të përdorurat edhe do t'ja fëmis. Do t'a qep, dhe nuk e di se sa do t'a shtim, se kur do t'mari fund vujtjet tona, nuk e di. Kjo është historia e kësaj familje, ku në qytetin e 1 milion banorve, ka dhe nga ta që u privohet liria, ku në ndërtimet e vrutshme shumë kace, ka dhe nga ta që fshien në dhomat e erta, me zvarfëris se kushteve mirane. Për këtë familje nga Veriu e ngujuar edhe në Tiranë, shkolla nuk do të nisë gjithë të tjerët, por me një çantë të sajuar, me disa libra të vjetra, dhe mbi të gjitha me frikën si gjak si një ditë mund të vijë dhe aty. Do të flasim për të tjerë fëmijë në kushtet vështira, ditën e partë të shkollës, 500.000 nxënësit në rripin e Gazës nuk e kanë nisur si shumica e bashkëmoshatarëve në gjithë botën. Ditën e rikthimit në institucionet arsimore, nxënësit e kanë përdorur për të përkujtuar shokët e vrarë gjatë sulmeve izraelite aty. Më shumë se 500.000 nxënës kanë rinisur shkollën në rripin e Gazas. Për shkak të luftimeve të zhvilluara, nxënësit janë mbledhur 3 javë më vonë se datat zyrtare fillimit të shkollës për të vizituar ambientet e shkatëruara. Nxënësit janë parë mes gërmadhave, ndërsa në karriget e boshatisura kanë vendosur fotografi dhe parrulla me emrat e shokëve që kanë mbetur të vrarë gjatë sulmeve izraelite në vend. Nxënësit e një shkolle për vajza në rajonin e Shejajas demonstruan para kamerave portretet e shoqeve të vrara. Zona është ndër më të rënuara të luftës së fundit 51 ditore, pasi janë shembur me qindra shtëpi dhe kanë humbur jetën 72 persona. Qindra nxënës dhe fëmijë kanë mbetur të vrarë dhe mijëra të tjerë të plagosur. I lutemi Zotit që të plagosurit të shurojnë shpejt dhe të vdekurit të prehen në paqe. E nisim kështu vitin e ri shkollor mes këtij shkatërrimi masiv. Pasoi një luftë agresive që ka dëmtuar çdo pjesë të jetës sonë, ka zëvendës ministri palestinez i arsimit Zeyad Thabet. Duke qenë se ambientet e studimit janë të pakt, drejtoresha e shkollës së vajzave Samia Azelan u detyruaj që të përzjente klasat. Tani, në çdo klas ka nga 50 apo 60 nxënëse. Madje na është dashur që disa vajzat i çojnë në shkolla të tjera, edhe disa edhe në përshkolla të mesme, që nuk janë në të njëjtën moshë me studentet tona, tha ajo.
Ndërkohë, aksioni i nukut ka vijuar edhe gjatë ditës së sotme për prishjen e ndërtimeve abuzive në kryeqytet, bashkë me të edhe inspektoriati i bashkisë ka ndërhyrë në qendër të Tiranës duke prishur disa kënde lojra shpaleje. Të dyja aksionet janë komentuar në rrjetet sociale edhe nga kryeministri Rama edhe nga kryebashkiaku Basha. Tirana është përfshirë në ethe pastrimi dhe rregullimit të shtresave të palishme e të lishme, që kanë zënë vend gjatë viteve të rrëmujshme të tranzicionit kaotik. Siç e shihni, të gjithë janë në punë, i nuk, polici bashkiake, qytetare halligji, që e kanë shkelur ligjin duke ndërtuar vend pa vend. Ashtu si dikur në ditët e aksioneve të Enverit, e diela i ka gjetur në punë për të pastruar e sistemuar, si për të provuar se për disa, fjala aksion nuk është e turpshme. Ndotja dhe papastërtia janë përgjegjësi të komunitetit, i cili pavarësisht nga kujtesa negative e komunizmit, duhet i përvesh vetë mëngët për të vënë rregull. Por si për të dëshmuar se politikanët e demokracisë janë ende pengi mendësisë së vjetër, të konfliktit dhe gjoksrrahjes, si kryeministri në detyrë, ashtu edhe ai në pritje, janë grindur në distancë përmes rrjeteve sociale. Tolerancë zero ndaj zaptuesve të rrugëve që kanë bërë shkandashur falin ekzistencës korruptive të pushtetit vendor. Vajme deti e han turpin me bu. Fukareve që i ropin 11 vjetë si kryetar bashkije, tani ju aprish si banet që veti lejoj. Por bekon palatet e sarajt e kokdhimve të pushtetit që lartësohen çdo ditë kundër ligjit. Logjit për popullin, punët për vete. E rëndësishme është arrije tek ndërgjegjësimi i qytetarëve që shteti fillon nga vetja, qoftë duke lyer fasadën e godinës, që i ka zënë syt dhe pamjen fqinjit të radhës. Por politika duhet qëndrojë sa më largë i shikimit të historisë. Ky është qëndrimi që vjen nga Mariglen Verli edhe Xenofon Krisafi përmes Ora News, të cilët si historian përcjellin disa këshilla edhe për kolegët e tjerë. Akademiku i asociuar Mariglen Verli dhe dekani i Fakultetit Juridik në UET, Xenofon Krisafi, për rishkrimin e historisë kanë të njëjtin qëndrim. Politika nuk duhet të ndërhyjë. Janë në një mendje edhe për periudhat që historia duhet të ritrajtojë, koha kur vendi drejtohej nga Enver Hoxha dhe Ahmed Zogu. Sipas Verlit, për këto periudha në tekste duhen lejuar mendimet alternative të historianëve për t'ia lënë në fund nxënësve gjykimin. Për ciklin e ulët duhet të ndërtuar aq informacion sa në pikat e nxehta apo e quaj apo të debatueshme duhet dhënë në mënyrë kronologjike një ngjarje, kurse tekstin e shkollës mesme natyrisht pastaj duhet dhënë një informacion më i gjerë dhe në këtë rast nuk është keq që për një problem caktuar, për një individ caktuar, të jepen dhe mendimet alternative që vinë nga studiues të ndryshëm. Krisafi, i cili njeh historinë në funksion të profilit të tij si pedagogës së drejtës ndërkombëtare, thotë se për Hoxhën dhe Zogun duhen shkruar disa të vërteta të pathëna. Ka dëshmitar të gjallë kur po ndalin në dritë dokumente që provojnë se në periudhën kur Enver Hoxha ka qenë krye të vendit, janë kryer gabime, janë kryer veprime të padrejta që në raste caktuara mund të klasifikohen edhe krime të rënda. Këto për mendimin tim duhen evidentuar. Zogu u identifikua me gjithçka pozitive në Shqipëri dhe ai vjen në krye të tëra zhvillimeve të popullit shqiptar dhe ati i atribuoj merite e gjithçka. Nuk mund të sfumohet dot fakti që Zogu ishte ai që cedoi nga truali shqiptar, nga territori shqiptar me rastin e Shenaumit dhe një pjesë të Vermosh. Ndërsa Komisioni i Historisë ka vendosur të kalojë vetëm në rrjedh kronologjike historinë pas viteve 90, Krisafi sugjeron pa diskutim që ka vënë të rishkruhet historia, të shihet me një tjetër sy edhe pas viteve 90, pas përmbysjes së komunizmit, sepse edhe këtu në këtë periudhë vrente formime. Në mendje komisioni duhet të mbajë edhe këtë këshill të Verlit. Duhet parë mirë në kuadrin e përgjithshëm programi shkollor dhe unë mendoj që historia duhet të gjejë në këtë orë më tepër vendin e vet. Ndërkohë, sot Ministri i Energjetikës ka qenë i pranishëm në një konferencë për eficiencën e energjisë. Qeveria shqiptare ka deklaruar Ministri Gjiknuri ka një plan për t'i bërë shqiptarët të harxojnë më pak energji elektrike. Në kohën kur mospagesa e energjisë mbetet një problem serioz, qeveria ka një plan për t'i bërë shqiptarët
për të harxhuar më pak. I pranishëm në konferencën ballkanike me temë politikat e eficiencës së energjisë, ministri i linjës Damian Gjiknuri tha se ekzekutivi po ndërmerr disa masa, të cilat do të sjellin gradualisht uljen e konsumit. Qeveria shqiptare ka një program konkret dhe po merr disa masa të rëndësishme në këtë fushë. Masa të cilat shpresojmë do të sjellin gradualisht uljen e konsumit të energjisë elektrike. Synojmë të përmirësojmë bletjen e dënave të konsumit të energjisë elektrike nga gjithë agjencitë e specializuara dhe të ngarkuara me ligj për këtë aktivitet. Do të miratojmë një plan veprimi të qëndrueshëm në përputhje me direktivën e Bashkimit Evropian dhe udhëzimet e komunitetit të energjisë. Do të implementojmë direktivat e Bashkimit Evropian për eficiencën energjetike nëpërmjet transpozimit të normave të rregulluara të Bashkimit Evropian në legjislacionin shqiptar. Do të nxisim sektorin publik, ashtu si edhe në vende të tjera të Bashkimit Evropian, që të marrë rolin e liderit në zbatimin e projektit të eficiencës energjetike. Konferenca është organizuar nga Ministria e Energjisë dhe Industrisë së Shqipërisë dhe Balkan Forum me mbështetje të Rockefeller Brothers Fund. Në Tiranë marrin pjesë përfaqësues nga Ministritë e Linjës të disa prej vendeve të Ballkanit, përfaqësues të Balkan Forum, Komisionit Evropian, UNODP-s, Rockefeller Brothers Fund etj. Ora News në fillim do të sjell historinë e Julian Çelës, të djaloshit 29 vjeçar, i cili në shkurt të vitit 2014 ju e kujtoni humbi këmbët në një shpërtim me tritol. Juristi 29 vjeçar, baba i një djali 10 muajsh, u ringrit në këmbë proteza fal humanizmit të disa qytetarëve të cilët e ndihmuan duke çuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por tani familja Çela i bën apel shtetit që t'i ndihmojë të paktën duke i siguruar një ndihmë financiare dhe një punë për të vazhduar jetën e cila nuk është më e lehtë për ta. Për të siguruar jetën e familjes, Julianit ju desh të punonte në të zezë në një biznes jurist me një rrogë jo më shumë se 30.000 lekë, por nga një shpërthimin do të 7 muaj më parë, a i humbi të dyja këmbët. Sot, sërish me të njëjtën forcë për të siguruar jetën e fëmijës dhe bashkëshortës së tij, ringrihet me këto proteza të cilat të zhurmojnë në çdo hap që hedh. Por nuk e ka më një punë, as ai dhe as bashkëshortja e tij, 26 vjeçare. Tamam, ishte i mëngjes që nuk e mendoja që nuk do kthesha me këmbët e mia në shtëpi dhe kanë kaluar gati 6 muaj që ka qenë shumë e vështirë për mua. Shumë njerëz kanë kontribuar dhe shumë besimtar ungjëllor na kanë ndihmuar. Shteti që unë e du nuk më ndihmoi, më la në mes të katër rrugëve dhe njerëz të tjerë më çu në spital, nuk erdhi një ambulancë, unë thjera për 10 minuta nuk ngela aty në mes të katër rrugëve. Nuk mund të jem krah për familjen time, nuk mund të sigurohet për familjen time. Ne na duhet një ndihmë e vazhdueshme. On kam një djalë 10 muajsh, Eriola, ne jemi pa punë që të dytësh. Juliani ka diplom juristi, ndërsa Eriola diplom anglishteje. Në kushtet kur dytërin kanë një familje, jetojnë me qëra dhe pas gjithë kësaj që kanë ndodhur, kanë një lutje për ndihmë nga shteti, një ndihmë ekonomike ose mundësi punësimi. Neve jemi familje e re, shpenzimet janë shumë të mëdha patjetër. Neve nevoja është e madhe si për një ndihmë financiare, si për një punë. Patjetër që Juli vërtet tani është në proteza, por ai patjetër që mund të punoj, unë patjetër që mund të punoj. Por mundësit nuk është se janë shumë të shumëta këtu në Tiranë dhe është vështirë të gjesh një punë. Kështu që kërkesa ime do ishte si për një ndihmë financiare, nuk e di nga shteti, gjithashtu për një punë, qoftë për Julin, qoftë për mua. Për të dy është një sfidë mbjetese, por ka nevojë për një dorë që të ringrihen për të jetuar normalisht në një vend normal. Qytetarët që duan të ndihmojnë këtë familje mund të komunikojnë në numrin e telefonit 069 40 33 592 ose mund të derdhin të ardhurat e tyre në llogarinë bankare të familjes Çela. Në Suedi janë mbajtur zgjedhjet e përgjithshme parlamentare, në garë aty kanë qenë edhe 6 shqiptarë, megjithatë rezultatet ende nuk kanë dalë përfundimisht. Njëra prej shqiptareve që garonte për parlament, Alba Kokalari, ka folur sot përmes Skype-it me Ora News-in dhe është prehur optimiste se do të jetë një prej përfaqësuesve të parlamentit të Suedisë. Zgjedhjet e përgjithshme në Suedi kishin edhe anën e tyre shqiptare, pasi 6 kandidatë garuan për një vend në parlamentin e vendit. Një prej tyre është edhe Alba Kokalari,
e cila kërkoi votën jo vetëm të shqiptarëve për të fituar një vend në kuvent dhe një mandat të tretë për partinë e kryeministrit Frederik Reinfeldt. Në një intervistë me Skype për Radio Televizionin Ora News, Kokalari tha se pritshmëritë janë të mëdha dhe të bazuara në punë. Unë shpresoj që do fitojmë sepse neve kemi bërë një fushat shumë të mirë, ka qenë opozita në avantazh shumë të madhe dhe tashi sondazhi i fundit ka qenë 2.8% në avantazhin e atyre dhe kanë qenë ja 1/10 nga gjithë votuesit që nuk dinin kush të votoni, sepse partia moderate ka pas një politik për neve që jemi imigrant, që ne që kur vim në Suedi që të punsohemi direkt, jo që të jemi në shtëpi me asistanca, sepse ajo nuk është gjendje humane. Megjithatë, sipas të dhënave paraprake që jepin nga vendi skandinav, pas mbytjes së kutive të votimit, ka gjase që ndryshimi i qeverisë të ndodh dhe opozita e drejtuar nga Stefan Löfven të marrë drejtimin e vendit. Një tjetër lajm i trishtuar vjen nga Shteti Islamik i cili ka ekzekutuar pengun e radhës ai britaniku David Haynes, krimi shoqëruar si të gjitha herët e tjera dhe këtë herë me video. Në fakt, kësaj here, kjo video mban titullin një mesazh për aleatët e Amerikës. Personi që ekzekutoi edhe dy gazetarët amerikanë, kthehej drejtohet kryeministrit Cameron duke i thënë se po çon britanikët drejt një lufte tjetër të përgjakshme. Ndërsa paralajmëroi një reagim të ashpër pas deklaratave të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe aleatëve se do të shkatërrojnë Shtetin Islamik, reagimi nuk ka vonuar. Është postuar në internet video ekzekutimit të punonjësit britanik të shpërndarjes së ndihmave humanitare David Haynes. Një video prej më shumë se 2 minutash nis me një deklaratë të Cameron kundër Shtetit Islamik për të vijuar më pas me mesazhin e xhihadistit John. On Islamic State, this appalling organization. This British man has to pay the price for your promise, Cameron. Ndërsa dy videot e para ishin një mesazh drejtuar kreut të shtëpisë së bardh Barack Obama, video e tretë është një mesazh për aleatët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ekzekutuesi, që sërish është faqet i mbuluar dhe i veshur me të zeza, fajson kryeministrin britanik David Cameron për bashkimin e forcave me Shtetet e Bashkuara kundër Shtetit Islamik. My name is David Cawthorn Haynes. I would like to declare that I hold you, David Cameron. Terroristi paralajmëron se ky vendim i Cameron do ta çojë popullin britanik drejt një lufte tjetër të përgjakshme, që as kësaj here nuk mund të fitohet. Ekzekutimi i 44-vjeçarit erdhi menjëherë pasi familja e tij publikoi një mesazh përmes të cilit kërkoi që Shteti Islamik të kontaktonte me ta. Reagimi i Cameron nuk ka vonuar, ndërsa i shprehu ngushëllim familjes së David Haynes, kryeministri britanik tha se qeveria e tij do t'i gjejë vrasësit dhe ata do të përballen me drejtsinë, sado që të kalojë koha. Menjëherë pas publikimit të videos, Cameron ka mbledhur Komisionin e Emergjencës Kombëtare për të marrë vendime se si do të procedohet. Ndërkaq, shtëpia e bardhë lëshoi një deklaratë nga presidenti Barack Obama që dënon vrasjen barbare. Shtetet e Bashkuara qëndrojnë për krah mikut dhe aleatit të afërt në pikëllim dhe marrje vendimesh, thuhet në këtë deklaratë, ndërsa premtohet se bashkë me aleatët, Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të çojnë para drejtësisë autorët e këtij akti barbar dhe do të shkatërrojnë këtë organizatë që përbën kërcënim për botën. Ekzekutimi i britanikut David Haynes vjen pasi terroristët vranë në të njëjtën mënyrë edhe dy gazetarët amerikan, James Foley dhe Steven Sotloff. Ndërkohë, një tjetër video në YouTube tregon se në çmënyrë profesionale po stërviten luftëtarët e ISIS. Në pamjet filmike shihen qartë luftar xhihadist me trajnime profesionale, të ngjashme madje me ato të forcave speciale të Perëndimit. ISIS tërheq sërish vëmendje duke hedhur në YouTube një video ku tregohet se në çmënyrë profesionale po trajnohen ushtarakët e Shtetit Islamik si pjesë e programit të luftëtarëve të tyre, të quajtur Kampi i Trajnimit i Luftës të Zezë. Në pamjet filmike shihen qartë luftëtarët islamist me trajnime profesionale të ngjashme me ato të forcave speciale të Perëndimit. Po ashtu, këto ditë qarkulluan në internet dhe dy video të ushtrisë islamike me anë të cilave deklaronin hakmarri kundër Perëndimit dhe të krishterëve në Siri. Xhihadistët bëjnë thirrje luftëtarëve që të përgatiten për sulme vetëshpërthyese dhe se shteti i tyre islam do të rezistojë pavarësisht planeve të armiqve të tyre perëndimorët. Tashmë, bota është vënë në lëvizje për të marrë të gjitha masat për të shkatëruar grupin terrorist dhe për ndalimin e rekrutimit për xhihad dhe në veçanti kthimin të terroristëve të trajnuar në vendet perëndimore. Nga ana tjetër, ushtria amerikane ka publikuar një video
që tregon sulmet ndaj luftëtarëve terroristë islamik. Luftëtarët e shtetit islamik gjendën në kohë të fundit përballë sulmeve ajrore të ushtrisë amerikane dhe sulmeve që vijnë nga toka nga ushtria kurte. Besa me serbëve dhe kosovarëve duket si një fjalë uazuar nga e shkuara që ka humbur madje kuptimin në vitet e spastrimit etnik dhe shtypjes nga regjimi Miloševićit. Megjithatë, intelektualët dhe artistët e angazhuar në Beograd, siç është edhe Miki Manojlović, shpresojnë se mund të kontribuojnë për një të ardhme të përbashkët. Festivali ndërkombëtar i filmit ka sjell për herë të parë në Shqipëri një nga aktorët më të njohur serb, Miki Manojlović, i njohur jo vetëm për interpretimet e tij në filma e teatre, por edhe për reagimet e tij shpesh të ashpra për zhvillimet në Serbi dhe qëndrimet pro-Kosovës që e kanë bërë një nga aktorët më të dashur atje. Në një intervistë ekskluzive për Ora News, artisti serb këmbgul se dy shtetet nuk kanë zgjidhje tjetër veç bashkëpunimit mes tyre, por kur e pyet se kur do të vijë dita që Serbia do të njohë Kosovën, nuk e ka një përgjigje. I have no answer. Nuk e di, nuk kam përgjigje, por ajo që di është se ne jemi të detyruar të jetojmë me njëri tjetrin, sepse jemi pranë, jemi shumë pranë. Jemi të detyruar të shkëmbim gjithçka, gjithçka mundemi. Çdo gjë që kemi nevojë. Dhe siç e thash në fillim, jemi shumë afër. Është çmenduri të mos kesh lidhje njerëzore, ekonomike, kulturore në një nivel të lartë. Por nëse më pyesni se kur dikush do të hedh një firmë, atë nuk e di. Ky edicion i festivalit i ka kushtuar një retrospektiv filmave të artistit serb, ku mes katër të prezantuarve për publikun shqiptar është edhe filmi Besa, ku Manojlović interpreton rolin e një shqiptari, Azemi. A, B, F. Pa ti znash. Manojlović e thot me zotë larë se kur një shqiptar të je besën, nuk ka më dyshje se do të mbahet fjala e dhënë. Besa for me is not an unknown. Besa për mua nuk është një kategori morale e panjohur, dhe për mua ishte shumë e lehtë të interpretoja atë rol. Më e vështirë ishte të shprehesha në gjuhën tuaj. Baza e rolit është morali, morali i pastër. Nuk ka nacionalitet që ndan moralin, dhe Besa është një gjë e veçantë për kombin tuaj. Besa është e veçantë në kulturën shqiptare. Kur një shqiptar të jep besën, është e sigurt që do ta mbajë fjalën, gjë që nuk ndodh në vendet e tjera. Në rrëfimin e gjatë për Ora News, Manojlović thot se aktorët mund të luajnë një rol jo pak të rëndësishëm për të afruar Serbinë dhe Kosovën, dhe vet ai ka hedhur hapin e parë drejt kësaj rruge. Në nëntor do të marrë udhë projekti i përbashkët i një kaste prej 17 aktorësh për të vënë në jetë filmin Romeo dhe Julieta, ku për herë të parë do të interpretohet në të dyja gjuhët, në shqip dhe në serbisht. Shohim ngjarje të tjera që vijnë nga arena ndërkombëtare. Gjiganti gjerman Deutsche Telekom ka përjashtuar mundësinë e ndërhyrjes së Agjencisë Amerikane të Sigurisë Kombëtare NSA në rrjetin e saj. Sipas kompanisë telefonike, nuk ka asnjë provë për ta vërtetuar këtë pretendim të hedhur nga Gazeta Der Spiegel. Gjiganti gjerman Deutsche Telekom e vetmja kompani jo amerikane që vepron në fushën e telekomunikacionit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka deklaruar se nuk ka gjetur asnjë provë që të vërtetojë se Agjencia Amerikane e Sigurisë Kombëtare NSA dhe ajo britanike të kenë arritur të futen në rrjetin e saj. Gjithsesi, pas raportimeve për të kundërtë nga revista gjermane Der Spiegel, hetimet vazhdojnë. E kemi marrë shumë seriozisht këtë çështje dhe bashkë me revistën dhe ekspertët e tjerë të pavarur kemi nisur hetimet për të vërtetuar akuzat se NSA është futur në mënyrë të paligjshme në rrjetin e Deutsche Telekom, u shpreh zëdhënësi Hussam Azra. Gjithashtu kemi kontaktuar me autoritetet e sigurisë kombëtare në Gjermani dhe deri tani nuk kemi asnjë të dhënë që kjo të jetë e vërtetë. Der Spiegel pati shkruar se zotronte informacione që linin të kuptohej se agjencitë amerikane dhe britanike kishin arritur të përgjonin Deutsche Telekom dhe kompaninë tjetër gjermane Netcall. Marrëdhëniet mes Gjermanisë dhe Shteteve të Bashkuara patën një kërcitje vitin e kaluar kur ish agenti NSA Edward Snowden deklaroi se Washingtoni ka përgjuar zyrtar të ndryshëm gjerman, përfshirë këtu edhe kancelaren Angela Merkel. Themi në vend sepse kanë mbetur edhe më pak se 10 ditë deri në vizitën e Papa Franceskut, e që nga aeroporti deri tek Sheshi Nën Tereza vazhdojnë punimet për të pritur Papa Franceskun.
Ndërkohë nga vizita e shumë pritur, puna vazhdon, Ora News ka dalë në teren për të vëzhguar me kamera dhe sjell materialin në vim. Ku mbiten vetëm 7 ditë nga vizita e papës në Tiranë, punimet në bulevard vazhdojnë. Punimet kanë vazhduar gjatë gjithë mbrëmjes së të shtunës dhe të dielën ato kanë nisur që në orët e pare të mëngjesit. Të pyetur nga Ora News për ndryshimet në kryeqytet, qytetarët përgjigjen. Shumë që vjen papa këtu që u rregullua ky ambient për mbrëkulli. Duhet të bërë më parë, po megjithatë më mirë vonë se kurrë. Është shumë të vonuara. Po shpresojmë të vimë shpesh papa. Punimet duken jashtëzakonisht bukur, por problemi është që duhet vinë vazhdimisht pap që të rregullohet Tirana dhe gjithë Shqipëria. Ndërkohë, ashtu siç ka bërë me dije nëpërmjet rrjeteve sociale kryeministri Edi Rama, edhe punimet në aeroportin Nën Tereza, vendi ku Papa do të shkel për herë të parë në Shqipëri, janë drejt përfundimit. Papa Francesku është i dyti papë që viziton Shqipërinë pas vizitës historike të Papa John Paul II në 25 prillin e vitit 1993. Ndërkohë, Papa Francesku ka kurorëzuar martesën e 20 çifteve që prej vitesh bashkëtorin edhe kishin edhe fëmijë. Pas ceremonisë, ati i shenjtë ka dhënë edhe këshilla për bashkëshortët e rinj, kur mos e mbyllni ditën pa bërë paqe me njëri tjetrin. Në fakt, kjo lëvizje Papa Francesku duket që është edhe një ndryshim i Vatikanit në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me familjen. Papa Francesku ka martuar 20 çifte, disa prej të cilëve kishin bashkëtuar dhe tashmë kishin edhe fëmijë. Ceremonia u zhvillua të dielën në kuadër të filozofisë së Atit Argentinas për një kishë më të hapur dhe më gjithëpërfshirëse. Martesa e parë që Papa kreu në 18 muajt e tij në detyrë është mes Gabrielës dhe Guidos, të cilët tashmë kanë një fëmijë dhe martesën e kishin konsideruar diçka të pamundur. Ndërsa bekoi çiftin e sapo martuar, Papa dha disa këshilla. E normali. Che gli sposi litigino, è normale. Është normale që të çiftet e sapo martuar të ketë kundërshtime mes tyre. Kjo ndodh, por ajo që unë ju këshilloj është që kur të mos e mbyllni ditën pa bërë paqe. Është një gest i vogël i cili parandalon problemet të mëdha. Francesku është papa i parë jo europian në 1300 vjet që ka shprehur tolerancë të tillë në lidhje me tema të konsideruara tabu nga Kisha Katolike. Ati i shenjtë ka mbështetur të gjithë filozofinë e tij në një pyetje në dukje të thjeshtë: kush jam unë për të gjykuar? Dhe në këtë rast ai fliste për homoseksualët dhe diskriminimin e tyre. Qasja e tij është në kontrast të madh me paraardhësin gjerman Benedikti 16, i cili tha se kërcënimet ndaj familjes tradicionale po minojnë të ardhmen e vetë njerëzimit. Në muajin tetor, peshkop nga mbar bota do të mblidhen në Vatikan për të diskutuar tema si martesa, divorci, aborti dhe homoseksualiteti. Është anulluar në Londër ndeshja e bokserit Krešnik Čato. Shkak është bërë fakti se kundërshtari i tij polak ka rezultuar 4 kg në normën e lejuar të peshës. Krešnik Čato ka zhvilluar një bisedë telefonike me Ora News. Ndiqeni. Sfida mes bokserit të njohur Kuqezi Krešnik Čato dhe polakut Robert Studenski u anulua për shkak se kundërshtari i Čatos rezultoi 4 kg në normën e lejuar për peshat e mesme. Vetë Čato në lidhje telefonike u shpreh se ndihet vërtet keq që nuk pati mundësin t'i kënaqte të gjithë dashamirësit e tij që ishin prezent në York Hall të Londrës. Mu vjen keq për gjithë për tifozët, mbështetësit e mi, veçanërisht sponsorët tim Zoti Ylli Ndrojë, i cili që nuk ka ndreshtuar asnjëherë ndaj përkrahjes të tij, që unë mund të mbështetem ndaj kompanisë së Londrës. Bokseri erdhi në peshë siç duhet, edhe peshimet nuk u shërbojnë në të njëjtën kohë. Ndihem shumë keq. Jam tepër i dëshpëruar sepse e para punës koha ime që unë kam qenë 2 javë gjysëritje, shpenzimet e pronatorit tim Zot Zylli Ndrojë, koha e trajnerëve që kanë qenë në mua atje, domethënë interesimi i tifozëve që ka shtuar që në shumë madhë dhe kjo më vjetë keqë domethënë që unë ndihem i dëshpëruar edhe i mërzitur, por kjo nuk do të thotë që unë do ulem. Edicioni i 4 i Coast Trip starton nesër në mëngjes në Velipoj, ndërsa sot në Daq të Shkodrës organizatorët kanë prezantuar agjendën e këtij evenimenti. 25 pilotë me paramotor nga Lituania, Maqedonia, Serbia dhe Shqipëria do të marrin pjesë. Në fakt ata do të fluturojnë nga Velipoja në drejtim të Bregdetit të Jugut të Shqipërisë. Aktiviteti ka synim promovimin e vlerave turistike shqiptare dhe mjetin e biçikletave si mundësi që nuk e ndot ambientin.
kanë zgjedhur Shkodrën, qytetin e biçikletave për aventurën e tyre të radhës. 25 është numri i pilotëve të cilët vinë për herë të parë në Shqipëri dhe janë pjesë e aktivitetit Coast Trip 4. Konferenca e cila shënon dhe nisjen e aventurës zhvillohet në Dajçë të Shkodrës. Dhe qëllimi kryesor për kryetarin e shoqatës së aeronautikës shqiptare Alket Islamin është: pra konferencën e shtypit po e bëjmë këtu në natyrë, edhe për dhënë një mesazh për mbrojtjen e natyrës, për mbrojtjen e mjedisit dhe për një nga objektivat kryesore që Coast Trip ka, blerat e pashtershme të natyrës shqiptare, të ekosistemit shqiptar, gjë që do pasirohet deri në fundin e Coast Tripit në Kepin e Stilos dhe në ishullin Tongo në kufirin me Greqin. Organizatori i pilotëve lituanez Volker Stuf deklaron se vitin ardhshëm numri i tyre do të vijë duke u shtuar. Është hera e parë që vim në Shqipëri dhe jemi shumë të mahnitur nga bukuritë e vendit tuaj. Këtë vit jemi 25. Premtojmë që vitin e ardhshëm do të jemi më shumë për të eksploruar dhe udhëtuar në Shqipëri. Coast Trip 4 zhvillohet në dy faza. Etapa e parë është etapa nga Velipoja deri në Durrës, pastaj pilotët gjithë do të shkojnë në Tiranë dhe do të njihen me kryeqytetin. 25 paramotorët vinë nga Lituania, Malizi, Maqedonia, Kosova dhe Shqipëria. Udhëtimi i tyre nis ditën e hënë orën 9:30 në Velipoje, më pas në Durrës, dhe më pas në Tiranë dhe më datë 20 përfundon në Butrintë.